Yeah, a pa ndë gjana jot, se me s'pa rang. It's my brand. Filosofi me harres, hapa qetësus. S'dia jam i lota veç i huta. Ej, ku e lash telefonin? A më prit, kush po më thirr në këtë moment? Kush je ti, bre, s'po t'njoh? Hajda qetësus, s'dia jam i loft, a veç i huta. Ej, ku e lash telefonin? Ku? A më prit, kush po më thirr në këtë moment? Kush je ti, bre, s'po t'njoh? Hajde ma kujto, se unë s'maj men. Dje pa ta plëm në bo diçka të rëndësishme, po qka i shoh, zot, më ka ik prej mendjes. Apo qetësus, trulin paus. Unë po jetoj slow motion. Ka Po harron, s'po kupton, apo dëgjon, hic po bën. Jeta filozofike jom lost. Si me bërë but, mos e kinaj soft. Njot. Po harron, s'po kupton, trunin tem veç është off. Si me kom planet tjetër, s'po lidhëm. Hajde më shpejt, se n'botën time s'po hy dot. Dot. E shoh një shok, po se di qysh e njoh. Mes bisedës veç ja bëj: "Kush je ti, bro?" Unë po flas seriozisht, por unë di për çka. S'di a t'premt, ja e marta ma Netflix, ama veç titra ti lexoj. S'po e di qysh përfundoj çdo film që shoh. N'bankomat kartën e la, s'po du me marr. E la për herën tjetër, as po ma kap. A jam të plaka, qysh o puna? Se po harroj kejt, s'po m'përgjigjet truna. Po ha diçka e po harroj qa hajo. Seriosisht, a i kam lon kyqat mrena? Po harron, s'po kupton, apo dëgjon, hic po bën. Jeta filozofike jom lost. Si me bërë but, mos e kinaj soft. Njot. Po harron, s'po kupton, trunin tem veç është off. Si me kom planet tjetër, s'po lidhëm. Hajde më shpejt, se n'botën time s'po hy dot. Dot. A mos ka det, veç rrim rahat, se harresa është art. Unë jam Picasso i saj, nuk di qa kisha thonë, e harrova kejt. Let vazhdon refreni, se mu më hupa pet. A mos ka det, me shri rahat, se harresa është art. Unë jam Picasso i saj, nuk di qa kisha thonë, e harrova kejt. Let vazhdon refreni, se mu më hupa pet.